Përfaqësues të shoqatës së dëshmorëve dhe ata të invalidëve të luftës do t'i bashkohen kolegëve veteranë të UÇK-s, kurdo që këta të fundit të dalin në protest. Të parët mendojnë se pushteti aktual në Kosovë i tradhtoi ish ushtarët me votimin e ligjit që i la ata jashtë pagës minimale. Po shihet paftyrësia e njerëzve në pushtet, në orë të vona, në formën çfarë e kanë kalu këtë ligj, mendoj se jo është bërë tradhti i veteranëve dhe rrugës e lirisë. Arsye shtesë për të protestuar është edhe përmbajtja telefonatës së kryetares së grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila me homologun e saj nga lista serbe Slavko Simić. Krejt normale është Serbia dhe ata që nuk ja duin të miren këti veni me ataku vlerën e këti publi, luftën e lavdeshme të ushtri shqiptarët Kosovës, po është e pa logjikshme, pa kapshme nga institucionet e këti veni. Në protesta, organizime që mund t'i bëjnë veteranët e UÇK-s do dalin edhe invalidët e luftës. Këta po ashtu kanë kërkesa vetanake për shtetin. Kem pas kërkesa për proteza, kem pas kërkesa që gurojnë nga ligji 04-054 dërgimi invalidëve në bojnë të klokote dhe në bojnët e PS e tjera. Kem pas kërkesa të ndihmës shoqatës. Shoqata invalidëve pret ndihmë shumë të madhe nga shteti, pasi thonë se kanë sakrifikuar pjesë të trupit të tyre për lirinë e vendit.